Mirëmbrëma dhe përshëndetje për të gjithë ju të cilët po na ndiqni në këto momente në emisionin Rrëfim Jete. Mirë se po takohemi sërish në këtë emision. Deshta që falenderoj nga zemra të gjithë juve të cilët po na shkruani vazhdimisht në rrjetet tona sociale dhe po na përkrahni me komentet e juaja pozitive. Fillimisht dua t'i falenderoj nga zemra edhe sponsorët e këtij emisioni të cilët e mundsojnë realizimin e këtij emisioni, duke filluar nga Ordinanca Stomatologjike Mici Dent në Kaçanik me doktor Astrid Sokolin, gjithashtu kompania Kan Dekor, e cila kompani është përkujdesur për rregullimin e skenës sonë. Ndërsa miq të nderuar në rrjetet tona sociale kanë filluar që të na shkruajnë raste të ndryshme, rrëfime të ndryshme të cilët dëshirojnë që të jenë pjesë e këtij emisioni. Ndër këto raste e kemi veçuar edhe një djalosh i cili na ka shkruar dhe i cili vjen nga Bujanovci, po tash sa vite jeton në Gjilan. Ai ka një hall të madh, është baba i 5 fëmijëve dhe tash e 35 vite është pa dokument identifikues. Ai është i lindur në Gjilan, ndërsa ka jetuar shumë vite në Bujanovc. Sonte do të na vije Fitim Bajrami, i cili do të rrëfen për jetën e tij të tmerrshme, që tash e sa vite është pa dokument dhe ai njeri nuk vjen në emisionin ton për të kërkuar ndihmë nga askush nga ju. Ai vjen sonte për të kërkuar ndihmë për rregullimin e dokumentave. Thjesht t'i bëhen dokumenta dhe të ka të drejtë të lëviz, të punon, të mban familjen. Për më shumë ndiqeni rrëfimin e Fitim Bajramit. Qëndroni me ne. Mirëmbrëma dhe mirë se erdha. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Spari, na vjen shumë mirë që na ke kontaktuar dhe na ke besuar për emisionin tonë. Faleminderit. Unë jam Fitim Bajrami. Jam rrjedh për një familjes po më thënë për 7 antarëve ku unë jam krye familjare në atë familje. Kërkesa jeme ose ardhja jeme në këtë emision është, si që cekët edhe ju, kam një hall ose një kërkes lidhje me dokumentat e mi, cilë tash e 35 vjetë, unë nuk kam dokumenta dhe jo rol herë ose muj me cik, nuk e di se sa herë me numra, mirë po kam trokit se cilën delë komunës Gjilonit, ku edhe ati jam i lindën, edhe nuk muj unë me post kërfar dokumentit, asë nuk muj me marë një përgjigje të vetëmën, qoftë pozitive, qoftë negative, edhe unë realisht jam pa dokumenta, jam familjar, kam 5 fëmijë, edhe jam i papun, arsyeja po dihet veç pse jam i papun, për shkak të që nuk kam dokument, edhe ku morën këtë mision edhe i drejtuar në kushdo që jeshef, po realisht komunës Gjilonit bashkëpikujt vion që le ta kanë parasysh edhe mu si nësën edhe komplet familjen tem, le dihet arsyeja, le të ma të tregojnë të pak të një arsyeja të vetme për shkak unë nuk kam dokumenta. Nëse është aja arsyeja tënve e drejt, atëherë unë nuk po kërkoj edhe 35 vjetë nëse më jep zoti imër, nuk po kërkoj më dokument, mirë po veç po du me ditë se qka do të bëhot edhe qka do me thonë që ke puna që unë nuk kam dokumenta. Fitim, nga tregoni, cila është arsyeja, ju keni lindë në Gjilan, keni certifikatën që keni lindë në Gjilan, po realisht nuk keni jetuar në Gjilan deri tash vitet e fundit. Po, unë kam lindë në Gjilan, edhe kam jetu deri në vitin dikun 2010-2011, pra forsisht atare këm kry shkollën e mesme. Pej 2010 të speciki, këm jetu me një fshat të komunës Bujanovcit, do me thonë Serbi i bjena jo, deri në vitin 2016. Mirë po, në vitin 2016, ku unë atje këm jetu dhe këm përnu, këm vepru, këna përnu punë familjare tonë, gjatë qasaj kohë që kena jetu atje, unë nuk kom pas interesim për dokumenta të Kosovës, për atë arsye edhe s'kom apliku për letër njoftim, edhe kom jetu në Serbi, në vitin 2016, du me cik edhe këtë farë pune, vitin 2016 neve në kanë sëlmu, lirësh mëj me thonë paramilitar sërbë, në shpinë tonë, edhe ati kena pas
shumë probleme dhe shumë kena pas kacafitje me ato njerëz, jo veç për njerëzve që janë konë në civil, po edhe për njerëzve që janë konë me uniform, policia serbe, pas policisë kanë ardhur edhe forcat më të forta, ku janë quajtur edhe gjandarmeria serbe, ku atë, domethënë, pas keq asaj far muhabeti, unë jam dënu dhe më kanë marrë mua, më kanë shtin burgën e Vranjës, ku më kanë marrë me një kohë për 6 muaj para burgimit, edhe më kanë liru për arsye që me kusht. Pas daljes teme për burgit, dhe me thonë, dikon vitin 2019, unë jam dënu, fund vitit 2019, jam dënu me 1 vjet e gjysë burg, edhe me 3.000 euro pare, ku nuk kom mujtë, do me thonë, nuk kom mujtë tonë mi përbalë kësaj farë që më kanë dënu ata. Padrejtësisht, po atësik i prapë, padrejtësisht që më dënu. Cila ka qenë arsyeja dënimit? Arsyeja dënimit ka qenë për shkak që gjatë asaj përleshe që e kom pasën atë, realisht unë e kom brojtë shpinë temë edhe kom brojtë familjen temë. Ajo përleshe ka qenë në borën tuaj? Në borën temë përleshe ka qenë përleshe fizike në borën temë, do me thonë, jo me thonë 200 metra la shtëpisë, po në borrën temp. Kur e cekin në borrën temp, është pragun e shtëpisë. Është prag i shtëpisë, unë mendoj që sado që të jetë borrë i madh, është prag i shtëpisë temp. Edhe atë kena pas për leshën 2019, unë jam dënu. Edhe jo që nuk kum pas, po unë nuk kum pas mundësi as me e pagu dënimin, edhe me pas pas mundësi në prap servis nuk i paguaj dënim, kurrë në kurrë se unë më koni pa fajshëm, unë s'kum shku te ata. Nga të fshatit Suharn, ku pa e cik i fshatit Suharn, është një fshat drenoc i shkive që jena shumë ofër. Edhe do me thonë, të shkit nuk mujti kur njët me ndodha se një problem ma i vogër, në tërsa arë të na të shqiptarë këjna konë një pakit shumë e vogër që kena banu në atë pjesë. Edhe ka nërë në kanë sulmu, pa drejtësisht, kur thëmë në kanë sulmu, edhe kur thëmë pa drejtësisht, gjithë mu në jetë kam ju qëndru fjallëve mija, qëto që jem të i thonë të vërteta, që jena jena, do me thonë, pa fajshëm. Arsyja kur njetë se këmë ditë asonë, në kanë dënu në vitin 2019, edhe unë i këmë marë familjen temë edhe ju më shpërngullë në vendin ku këmë lindë, në fratin Dobërçan, komuna e Gjelonit, këmë marë, do me thonë, pe 2019-ës, deri sëtë, unë jam njëri pa dokumenta, jam njëri pa punë, jam njëri shlirë, mërë me thonë, njëri hyqë, pa eksistencë. Prej 2019-ës, unë nuk lot derë pa trokit, për drejtat e mija, për dokument, dhe nuk marrë kur farë përgjigje. Do me thonë mu, komuna ose një zyre, në thojza për thamë një zyre, e cila o është hapë në komunën e Gjilonit, kënëse për atë pjesën atë gjithë që janë njerës shumë pa dokumenta, mu më kanë thonë që dush me pritë edhe ti, se ti logaritës si loj minoriteti. Ta shumë si jam të ditë, a jam minoritet sërbë, apo jam minoritet turk, ku sem të e ditë se unë jam pa dokumenta. Pra për cekë i ketë muhabeti cilët të dokumenti, unë jam pa dokumenta. Po sa ke qenë në Bujanovë, s'ke pas dokument? Absolut, kur një të që. Po, cila ka qenë arsua? Ke kërku edhe atje që ti është banori Bujanovëcit? Kom kërku edhe atje të jam banori i Bujanovëcit, po ata nuk kanë pas kërqysh mu mundësi me pajis me dokumenta, për deri sa unë ti ke linë në Gjilan. Linë në Gjilan. Ata, për me mpajis mu me dokumenta, më kënë kërku për mu shpërngull për këtuhit, për Kosovës, për mu bo banori Sërbis. Gjo që ona nuk e kom pranu këto, dhe jem këthuj ku morë në vendin tem ku kom lindë. Po, pra për ciki, është të mu bo një pa drejtë shumë e modhe, edhe nuk jem të edit një arsyje, edhe nuk e di mu ku duhet me shku. Nuk e di ku duhet me shku, edhe nuk e di a duhet me jetu. Edhe që ata fëmijët e mi, çdo javë edhe çdo ditë hajnë, se kur ketë fëmija Kosovës, nuk kur që fëmija mi rrinë, do me thonë edhe në prej se mund, pa ata hajnë çdo ditë, se nuk e dinë, edhe une nuk di mu kam ja majtë. Po, komuna e Gjilonit, ke bo përpjekje vazhdimisht që me kërku dokumente dhe mi ju tregu problemin që i ki, cila ka qenë një përgjigje zyrtarin nga komuna e Gjilonit? Po. Në komunën e Gjilonit, më stëmë gjdo javë, sa shumë e tepërt, nuk kom shku gjdo javë, po mrena mujët, njëherë se kom leon pashku, deri në zyret e tyne ku i kanë, edhe përgjyqja e tyne u konë që dush me pritë. Ti dush me pritë, do më thonë,
që sa vjet u bën unë të prit edhe unë, po du me di çka me prit. Okej. Okay? Nëse ata e njohin ligjin, jo nëse pa ata e njohin ligjin, edhe e kuptoj. Se duhet me prit, çka me prit? Po duhet me prit. A është ndonjë datë e caktuar që ti duhesh me prit? A ke kërku një përgjigje konkrete? Derisa ata të kanë thonë, duhesh me prit, deri kur, cila është arsye pritjes time? Ta. Unë nuk mujt me arrit as me debatu së që ka që gatë me to. Nuk të kanë jap hapsir? Nuk më kanë dhonë kush farë hapsirë, por pas me dokumentin cilën unë e posedoj, është një dokument i jemi, dhe më thonë është dokument i jemi që ki, personalisht i jemi është që ki, edhe me që dokumentu në këmë shku në komunën e Gjilonit. Edhe, qështu e këmë prezentu? Dhe më thonë, kjo është një dëshmi e gjallë që ti kilinë Gjilan. Qashtu? Është dokument nga komunë e Gjilonit. Po, vetën shumë nga komunë e Gjilonit, është që kjo. Edhe kjo është valide vetëm 6 mujë. Po. Në cilin vete kënë dzirë këto? 2023. Po. Edhe shka është me kjeqe e kjeqe, kur qaj njëri që i punon në qatë komunë, edhe e shef që dokument. Edhe i prezentona, para se me ja tregu dokumentin, i prezentona me lafë se kush jam, që a veç e ka me lezu që të punë, edhe merë edhe e këshirë, thët, ti sot një nuk ki në shtetësit Kosovës. Ti logaritës sikur me ardhë një pikinës, edhe na i posedoj me certifikat, po pa në shtetësi. Tash, qaj kinesi në thoi za, vjen e merë letrinë njoftimi dokumentin Kosovë, ndërsa unë shtetas i Kosovës, unë jam pa dokumenta. Ose kanë dishka, të keqe me mu, gjithë që nuk i njohë privatisht, asë njohën për atyle, ose ulo, lirisht mu i me thonë atës nuk jenë të ditë asë për qëfar punë janë kanë hijate. Nuk i përkas, nuk du me debatu rrath qështjes politike, se nuk më interesojnë ato punë, thjesht, shkor dhe shqip, nuk jam të e kuptu pse unë jam pa dokumenta. Po deri sa dokumente, certifikata e lingjës, olë shumë vitin 2023. Atëherë, pse nuk lëshohet e njëjta, nuk e kuptoj. Ke mundësit njëjtën me marrë? Po, do me thonë që ta, që dokument mu i me shku ku do në Kosovë me marrën. Se po? Jam, do me thonë, në sistem të Republikës Kosovës jam. Mirë po, kur e marrë që dokument, edhe shkoj me apliku për letë njëftim, po? Njerëz, jo që ata njerëz, po tjertë njerëz, dojnë, ti nuk mund me apliku për letë njëftim, por deri sa nuk ki në shtetësi, nuk shkruan Kosovarës, nuk shkruan. Po çfarë shkruan atë? Po, do të thonë këtu është një zbrastim ku shihet që janë tre vija që to në shtetësia është, do të thonë, e zbraz. Ku edhe duket që unë gjithsa i posedoj numër personal, do të thonë, kreta që to janë vërteta se janë të mia pa në shtetësi. Edhe tash pa në shtetësi, një për me marrë në letër njoftim për herë të parë, ose për herë të 10 ose për herë të 100, duhet me pas në shtetësien. Edhe nuk e kuptoj pse mu mi pët një certifikat, atëherë pse për ma japin, që gjitha i ka për në shtetësi s'ka, vetëm, do me thonë, pengesa kryesore është pa letër njoftim, edhe pa dokumenta më ka. Që kje, për mendimi tem, është njona për atin arsujeve që le dalin edhe le të më tregojnë, kush do që është edhe e shef këtë farë emisioni, le të më tregojnë lo, kush ka drejt, onë me lypë, dokumentet e mi, apo ata që s'po mi opin dokumentet e mi. Andot që ti i esh lajmru ma herët për mu bo banor i Bujanovcit? Ja, kur njëtën temë, unë asë nuk jem lajmru, asë nuk jem shlajmru, asë njënë. Dhe më thënë, unë e jem konë, të regova, kur jem pranu në shkollën e mesme, në shkollën fillore, po se mu e men heqë, thuj se po, në shkollën e mesme, kur jem pranu, më kanë lyp dokument, qëfarë do koftë, certifikat, për logarisim, ku unë e këmë qunit certifikat të asaj kohë, njëjtën që ta, mirë po mu së më ka interesu ta shakar në shtetësia s'ka. Se veç, u dashtë, esenca e me akon për me hi në shkollë. Ata nuk e këmë këshirë, unë, që ja karë në shtetësia po s'ka. Që e dokumentin edhe unë e këmë vazhdu shkollimin. Tregova vitin 2010 ose 2011, nuk e di saksisht kohën kër e këmë përfundu shkollën e mesme, unë këmë shku me punu me babën tem edhe me dy vllazni tjerë, jena edhe 6 motra, do me thonë, këtë totalin ajna 9 fëmi, këmë shku dhe këmë punu në atë pjesë, kur një të në temë nuk më ka interesu, a do të me pasën e njëherë dokument. Sës, tregova dhe më harët.
Edhe në shkollë vetëm me certifikat. Po. Kë kry punë. Po. Në shkollën e mesme në Gilan unë jam pranuar me certifikat, ku edhe kam dokumente që kam kry shkollën e mesme. Shkollën fillore në Dobërçan, po ashtu e kam jam regjistruar me certifikat, sikur ke fëmia. Pa, prap me qatë certifikatën që s'ku ka konë, ose s'ku ka konë e jemja, ose nuk e di ka duhet unë me, unë nuk e di heqë shkurt edhe shqip, edhe nuk jam në fa njëri shumë i, që me thonë, nuk jam njëri kompetent për qëtë punë. Thjesht nuk jam të e kuptu botën e kësaj, kse fa natyre, se shka po duhet unë me bo. Përveç komunës, ke kërku ndim, të dikush tjetër për këtë çështje? Unë kam qenë Ministri Punëve të Mbrëmshme, këto në Prishtinë, ku Ministria Punëve të Mbrëmshme dyqysh sikur me të keshme, më ka thonë ti djalë, nuk je për të na. Jo në atë kuptim nuk je për të na se që je joni, po ti ki punë në komunë tonë dhe shkon zërë dokument në komunë tonë, se na zdim shka me thonë. Ti që me që dokument që e ke prezentu, ti dush me posë dokument, atërë nuk e di për Ske orë Ministri Punëve të Mbrëmshme, okej, na po flasme me ta dhe pe kalëzojmë që ti e konë edhe të na. Po asë edhe që ajo s'ju ka buhajrë, do me thonë, asë ajo s'ju ka kry punë. Edhe kur njetën e një përgjigje në këku marë, të regova asë pozitive, asë negative. Po për këtë qështje, ke kërku ndo njëherë, ndo një takim me kryetarën e Gjilanit? Jo. Me kryetarën e Gjilanit nuk kom përshkak që jenë ka ndarë shumë zona, në thojë za shumë njerëz, ku ma kanë dhonë si kur ide që do të hapët një zyre për atë pjesë, po flasë tash për luginën e përshejës që shumë kanë qujtë ata, që në basë që asaj zyre, ki mu registru dhe ki mu pajis me dokumenta. Edhe komuna Gjilanit më ka qujtë të qaj zyre, a ndërsa qaj zyre më ka qujtë në komunë Gjilanit, do me thonë, nuk është në farë distancë kërë gjarë shumë e madhë. Do me thonë mu shumë letë më ka ardhë me shku edhe më këthuj. A mu saherë më ka shku edhe, aja ka vlejtë që këmë shku edhe më këthuj, nuk e di veç puna kërësore. Pej komunës më kanë qurë në atë zyre, në 5 zyres që më këthuj në komunë. Do me thonë si cili u largu pej obligimit që e ka pas ndaj dokumentave me ose ndaj meje. Nërsa që kjo zyre që e cej ka pak mërë, kjo është një ala është, do me thonë, kjo zyre dhe ata njerë që punojnë atë zyre, i njofë, nuk i njofë. Ku me di se sa po e njofë, se jetoj me një venë bashkë, edhe më ka thonë që dush me pritë, se nuk je vesh ti që jetu pritë për dokumenta, po ka shumë njerës asaj pjese, ku gjatë kohës luftës janë shpërngullë, ka nërë në Kosovë, do në Gjilane, do nuk i di se ku. Mirë, po që ta shka janë nërë në Gjilane, do me thonë, ata janë sikuron që shtë në gjendje, veç jo sikuron bashkë, se ata nuk kanë dokument heq, nuk figurojnë heq, ose kanë dokument sërbis. A unë ndërsa kam dokumentin e Kosovës, unë jam të pritë në rend barabar me që ata që s'kanë heq, ose i fundi për që ati i rendi që të përmen, që unë jam të pritë. Edhe kjo është njona pej arsyeve që më ka shty me ardhë, ose në fakt me bisedu me ju, me dalë në këtë fare misioni vetëm e vetëm, që le ta dinë edhe ata që janë organet kompetente më morë me këtë punë, le ta dinë që unë nuk kam mund nalë, jo në këtë emision, po kam e shku edhe ku do që tjetë nevoja për dokumenta dhe për drejtët e mija kam e lypë. Unë këtë emision nuk kom dalë me lypë, me maru shpi, me më dhonë gjona ushqimore, absolut kur gjo tjetë, mu nuk ka nevoj kërkush kur gjo me mni mu, qaj përket jashta dokumentave mija. Apo, me dokumentat mija, kam e shku me trokit, nashti edhe me një zyre ku nashti sështish për këtë punë, po unë edhe të qaj kam e shku me trokit. Se jem të lip drejtat e mija dhe dokumentat e mija të Kosovës, ku vendi ku kam lindë dhe jam rritë dhe i kom bërë që të vjetë në qëtë vend. Po tashe së vite, tashe 35 vjeqarin e apo ja? Pa, pa. Kini lëviz ndo një vend ku ka të bëj me kufe, apo nuk kini lëviz fare? Po, unë e kom lëviz deri në qytetin e Prizrenit, se për qështë gjithë jam i martum, a jashtë ta kufinit, tash kur po flasë në qytetin e Prizrenit, pe kuptojnë edhe tje dhe gjithë që unë e kur jashtë ta kufinit, nuk kom dalë, për pos në Sërbi. Edhe atë në Sërbi, jo. Asnihe? Në Sërbi,
hiç kur njet, e kupton, që une deri në qytetin e Prizrenit, jo te kufini atje, jo te kufini, po deri në qytet, edhe në Sërbi normal edhe hi, në Zez, edhe pse jam i përndjekëm pe shtetin sërb, une prap e kam një vllaj cili vazhdon të jetoj atje, ku nëse është nevojë në shkoj edhe në 12 natës, edhe në 12 ditës, edhe hi edhe na për polici, edhe na për gjendarmeri, se unë kom lindë për familjen tamë edhe des për familjen tamë edhe shkoj sartë jetë nevoja, se nuk e kam gollën e shtetit sërbë. Unë shkoj e kam vlo edhe këthejna mirë, po nuk e di sa jenë të e kuptu njerëzit, që veç dikosh me dalë, veç një ditë me jetu sikuron. Një ditë le delë dikosh të jeton sikuron, besomni që ka mu që ketë Kosova në kom, a unë i bona qëto vjetë, edhe nuk e di mosh ka po duhet me bo, së përdi kujtë mi ju drejtu më. Edhe nuk e di në Shqipnia që ku e kena, dhe me thonë të hapa ven, nuk e di më në kur për herë parë, kur ka me shku në Shqipni, nëse ata një herë për mu, a kanë me mqite me një televizion kështu ketë pahiri, apo kanë me mnalë të kufini. Kështu që jam lodhë mu për saj punë. Ashtë një diçka shumë e qudeqme, se mendoj që edhe në rrugë në qovë se ndalon një policë edhe të kërkon ndo një dokument, letër njoftimin edhe ta. Nuk e ki, është me njëherë si rast duhet mu paraqit në polici edhe me vazhdu tutje organet e shtetit. Jo shambull në heshtje, se ti mundesh me qenë një person shumë i rrezikshëm, që ndoshta me shkaktu shumë dame në këtë vend, edhe ku është ai, tek është ai, nuk din askush fare kush je. Kjo me të vërtet është e pabesueshme, edhe në momentin që na ke kontaktu neve si emision, dhe me thonë, ka qenë shumë, thash vetës ose jam shumë i lodhën, apo nuk pe kuptoj, po më thetë kjo njeri 35 vite dhe une nuk kam asë njëherë një dokument, është diçka shumë e pabesueshme. Po, në qytetin e Gjilonit gjatë kohës pandemisë, kur ishe pandemia, njerëzit ishin të izolum që din këtë bota, e vesh këtë këtë Kosova, po këtë bota e ditë, unë kam qenë njone për atin e njerëzit që unë kom dollë, do me thonë, në qytet, pa maskë, jo me qëllim të keqë, po mu më ka nëllë policia, do me thonë, nuk kom pas maskë. Kur më kanë marë policia, më kanë qënë stacionin policor, ata më kanë lypë letër njëftim, se kush jam, do me thonë, në pa letër njëftim edhe mu më kanë liru. Shkurt dhe shqip, unë e i kom përëngjohë atë në një... Qështë kanë liru? Nuk e pas dokument edhe vështë kanë liru? Po, më kanë liru se nuk kam dokument. Disa për atë një policve... Po, kam bo pyqe pëse nuk i dokument? Pa, që të karë më habeti i krejt qësaj punë e policia, më kanë vetë, më kanë thonë të zëtni, që i ke hartë që tonë, në stacionin tonë. Po? Edhe po delë në qytetin e Gjilonit, po delë shumë i lirë. Edhe po silësh, edhe na ty, a bo me ditë na ty pëse s'ki dokument. Se nashtis ku ka puna veç që i ke dalë në pandemi, hajde pe harrojnë pandemi, mos jetë i nej farë njëri, ma i rëzikë sëpse që i po delë në pandemi. I këmë thonë, qëre jo mune me hinë sistem, edhe ju dalin dhonët e mija, teri të që kjo. A mo jashtë sa që sajtë zderë kur gjëma. Do me thonë, në tjabë dhonët e mija veç delë certifikata linjës, ma tu tje kur gjës delë. E shërë që nuk është në regullu, në besoj edhe nga shërbimi policori Kosovë, se një rast të tilë, një rast të tilë, si kurse ti të ishe merë me diqka shumë të keqe. Atëherë, ti dush me pas dokument, nuk dohet vetëm të merët si rast, pse nuk i tek, nuk i edhe kaq. Dohet me shku dhe në fund, në qëfë se ndalohet një qytetar, edhe thetë nuk kam dokument, dohet me kontaktu, ndoshta unë mendoj kështu me komunen, cila është arsyja pse nuk ka dokument. Ti dohesh mund ndalu në polici, deri sa t'jepet një përgjigje. Po komuna hesht, policia hesht, është e qudeqme. Nuk e di, po shteti unë, që të cilin po jetojmë na, konkretisht unë, po jetojmë që qëtetë. Përfundimisht, du me e bo pytjen, letëm të regojnë, nëse është që nuk ka mundësi me posë dokument, unë fëmi ti kam në mund bashurë të sime, edhe unë personalisht, unë e penshoj venin, nuk e di ku po shkoj për penshoj venin. Pse në mund bashkë shurëtës, për shka dokumentave? Për shumë e thjeshtë që s'kom dokumentën. Fëmija Kosovës,
të Republikës Kosovës kanë drejt për qeverisës e për organeve cilat janë ma për këtë punë, i marrin të përshemëll shtesat. Shtesat e fëmijëve, marrin social të fëmijëve. Ndërsa fëmija me nuk marrin kur gjë. Se janë vesh me një prendë. Edhe për nanës. Ndërsa nana me fëmijët jeton Gjilan. Onë si babë mo u kuptu më që kërkon. Edhe... Kunar keni me bashkë shorten? Ja, ja. Ja, ja. Fëmijët e me janë në bëjamën bashkëshortës teme. Nuk kam kërur me ta. Do me thonë, shkur dhe shqip, që shpeshen e qështu? Aja me dokumenta figurana e divorcume, apo se? Jo, me dokumenta figurana në amën në bëjamën babës vetë të që ku ka lindë. Po fëmija? Në bëjamën të soj. Pa. Po baba? Do më thonë, i shkru në dokument? Ja. Baba s'ka heç babë. Se baba, jem të thonë, nuk jem të më thonë drejt as me ditë fëmija. Po në qofë se fëmija regjistrohet në shkollë? Pa. Edhe në certifikat i shkru në emni babës? Pa. Pa, normal emni babës i shkru në certifikat lindjes. Po baba s'ka dokumenta? Mirë po, veç emni babës, e mund më konë emni babës Fitim, Hasan, Dys, Rostem, ku ta dijun. Qëto është problemi, ose të një qëto problemi që unë jam njëri pa dokumenta, unë nesë kur të mbonë që ata fëmini se vazhdojnë me metë pa dokumenta, a i ka drejt edhe mos më ka me mu. Unë ka me rritë me gjdo mundi edhe nesë kur të rritë të ka drejt fëmija, po thamë nuk e bën, po ka drejt, me thonë okej, okay, na kena vesh nonën dhe vazhdojmë tutje. Ka do që jesë jelë, muhabetin unë jam njëri jashtë të kësur, bre, apo këpëtan, veç njëri jashtë të kësur, kur gjë tjetër. Edhe nuk kam më ndaluën, tregova dhe më herët kam e shku, edhe ati ku marojnë tasa qësi, edhe që ati kam e trokit për drejtët e mija, mos lasme për vendet tjera. Nuk e di kujt i vje mirë për këtë punë, kujt i vje keq, unë e kom prit që sa vjetë që ke punë bile më regullu. Tregova dhe më herët nuk jam, nuk kom marrë dhe se nuk kom kërkuna për komunë, mun edhe ju me shku me vërtetu atje, kur një jetën temë s'kom kërku ndim pe kërkujt për kur gjo, po qëtë punë nuk jam mona që muj me kry, edhe qëtë punë duhet me ma kry dikosh. Edhe nuk pe e kërkoj që së më takon, po dhe ju pe dini që më takon mu që këtë dokument. Edhe po ma mërë menja që duhet pa tjetër mu kry që këtë punë, se unë jam njëri familjarë edhe jam njëri gjallë. Shkur të shqip jam njëri gjallë, jam i qësaj toke që ti veni. Pa marë parasysh se ku kom jetu, ose ku kom vepru, ose kush më përndjek, ose kush nuk më përndjek, puna kryesore, unë jam i qëti veni, kom linë qëtë ven, edhe du më konë me dokumenta, jo vesh me lafë, jo vesh me figurë, vesh fizikisht, po dokumenti është qëtër punë, njëri fizikë është qëtër punë. Okej, okay, falinderit shumë. Do të kalojmë të një blok i marketingot, më pas të rikthehemi sërish në studio. Qëndroni me ne. Pas blokut të marketingut të rikthyem sërish në studio për të vazhduar dhe më tej emisionin Rrëfim Jete me të ftuarin ton për sonte, Fitim Bajrami. Fitim, ne dje ju kemi kontaktu gjatë gjithë kohës për shkak se sot kishëm emisionin edhe ishte gjithçka e pamundur për me realizu telefonatën si me internet, si me mesazha, si me linje të drejt për drejta. Ke qenë Kosovë apo jo? Jo, realisht dje këm qenë në Serbi, ku më ka dashtë pa tjetër me shku, ku e cika më pak më herët që e kam një djo, një vla me aftësit kufizume, ku më është dashtë me shku për shkak disa punëve të ati, dhe unë e kom hi, dhe me thonë, e kom reziku jetën tem, pra po thamë, jetën tem, edhe jetën e fëmive, edhe jetën e tardë me fëmive mi, nëse qaj shtetë, ndodhë më kapë mu, atëherë, leqë për dënimin edhe për veprën që e kom bo, mirë po kanë me majtë edhe për gjithë e din kush janë shkit edhe ketë e din kush janë sërbë edhe ketë e din shteti sërbi shkon gjendje me bo. Për deri sa e spjegove dhe thash, kanë orë në shpejë, më kanë sëlmu edhe prapë se prapë unë jam dënu unë.
do me thonë pe ati shteti kur gjithë mirë nuk pritet. Unë hi, kaloj kufit, Kosovë, Serbi, koptohet në zez hi, edhe një dit për i dit dhe nëse vazhdoj qështo, edhe hi unë në zez, edhe kanë me më kap, do me thonë atje tani do me thonë përfundon e jemja, gjithë shka, edhe masit përfundon krejt që kjo e jemja, dikur, ka me dalë, dikush, ka me thonë që nashti së kënë të na, se mu pas kënë të na ishë bo zgjidhje. E une para se me ndohë që kemë të ndosh me thonë po vite jo, që a që ku pëthuni jo, vesh, edhe nëse më ka open sërt, edhe shkit, pakton, le ta din kush jam. Se sërt, me zi presin me pas një njëri, shqiptar, në burgin e tyne, ku gjo që une e kom përjetuat, se në edhe di shka është, edhe shumë ma mirë jo vjen kur s'ki dokumenta, edhe ata mujnë me bo me ty gjenocid, kështu, do me thonë, jo me të mytë, për një orë ose për një ditë, po do me thonë ato gjdo ditë kanë me të mytë kapat. Edhe unë e di që nuk është pale se ku me di se shka punë e madhe nëse mu marën edhe më zhdukin për këti veni, po shumë është për familjen tem nëse unë nuk, një ditë për ditë dhe ka me hinë kufi, ka me rëziku për familjen tem, edhe një ditë për ditë kanë me mëzonë, me marë edhe kanë me mëzduk me qka ko. Kjo një ditë për ditë dhe ka me joranë vesh e këtyne, e atyne, e gjithve, për qëtë arsye jam të lip dokument, për qëtë arsye jam të i kërku drejtët e mija, edhe nuk e di mu deri kur. Letë delë prapë, po thëmë, një njëri që merët me këtë punë, letë të më thëtë, ti dush me hek dorë për dokumentës, ose ti dush me pajis me dokumentë. Qëtë përgjigje duhen, kur gjithë tjetër, ma tepër nuk duhen. Fitim, të bjenë shpesh me kalu kufinën? Po, shqyqë që si kam harët, unë e kam një vlo invalid. Oh. Edhe sa herë që ajtë ka nevoj, unë e kam ju përgjigjë thiris ati, edhe kam u shku me qëfar do loj mundësie, unë kam u shku të vloj jam, se unë e kam vlo edhe rëzikoj, do me thonë, unë e shkoj, po unë e rëzikoj me qka ka. Ti në Macedoni je indjekon? Jo, unë me shtetin e Macedonis nuk kam punë, unë kam punë me shtetin e Serbis, do me thonë, Serbia, Macedoni kur më njetë, nuk kom shku për njëti, bjën si Shqipni, si Macedoni, po unë e vetë se Kosovë, Serbi. Edhe jo ka kufini kryesor, nuk hion e, këne ka i thoni këta që i thoni dhe i barë, po saksisht në frati mu haftë, ku unë e hi në zezë, edhe më shofi njerëzit të hi edhe të dalë, sa harë që unë e shkoja të njerëzit më shofi, së unë e tash nuk është shumë e logikës më nëndumet natës me kalu që aty, se është ven malor, është ven i, muj me thonë tërësisht gati i pabanushëm, për posë që ati ka ushtri dhe gjendarmeri dhe polici sërbe. Që ta janë ata njerës që jetojnë që ati. Edhe në përmjet që aty një duna me depërtu, onë i di që është depërte edhe që është hi, shkoj e vizitoj u lovën tem, edhe shofë për shka është nevoj edhe prap këthejna, edhe apet këthejna na për në që ato njerës që i cej ka gjendarmeria sërbe, policia dhe ushtria, do me thonë për me disë ty një duna me hi edhe me orë të fëmit ku jetoj. Një sakrificë shumë e madhe që bën për familjen e ma konkretisht për vllahën, po a ke mendu ndonjëherë që do të përballesh në kufi me kufitartë dhe larçoft çdo ditë diçka më e keqe? Çdo ditë që e marr atë rrugën, domethënë çdo ditë që e marr atë rrugën, domethënë për shafoj fëmijët e mi se nuk e dia do të kthejnë. Domethënë unë shkoj edhe nuk e dia kthejnë. Edhe kjo ka me ndodhë gjithë ditë, nuk e di se në cilën ditë, nuk e kam caktume, por nëse vloj jam edhe gjatë që t'je misoni që t'u realizuni, se marrë një telefonat që vloj jam, është të pas nevoj për mu, do më thonë, në e ndërprej me qka ka dhe marrë rrugën e atjishit, edhe nuk e di a këthejna, po më njësë shkojone. Se unë jetoj për këtë familje edhe jetoj për ftyrë, për familje, thjesht kur shqip, unë jam i përkushtum i familjes, nuk jam njën i petë një njërtve që veç apo mi putë mundësia me shvërdzu diçka dhe me, ja, unë i du, veç drejtat e mija, jetoj për familje, jetoj që është majhë mirëti, mirë për realisht me qëtë punën e dokumentës, që jam të jetu kërka hezbi, që jam të mojtë i mesë që ka më bu mirë një ditë për ditë. Fitim, nga policia, nga gjykata, gjdo 6 muaj e nxjerr dokumente? Po, në komunën e Gilonit, ka vitin e kalumë, po, vitin e kalu, më kanë marrë kishe si po dojme me kry punën, mirë po, më kanë thonë me shku në gjykatë, në polici,
ku diunën sociale poshtë e natë, mi nëzirë dokumenta ku, atë një dokumenta dhe të janë me afat 6 muj. Edhe ati një ju kaloj 6 muj orë, shështë ashtë po du të mi nëzirë edhe një parë që mi pas atin. Edhe i kom qune që ato dokumenta dhe më kanë thonë, ta është dush me pritë. Do më thonë, kjo përgjigja aty një akonë, mirë, ti dokumenta ti ke prue, po dukën, kënë regullë është, po dush me pritë. Unë s'jam të ditë, jam të kanë me pritë, atin. Ma si po thonë ato pritë, po pritë, jonë. A mos se di diri kur është edhe nuk e di që kjo pritja përse cilën punë, gjithdo pritja ka një kufi. Unë nuk po thom që unë kam ku me di se që kam me bo veq e di që një dit për dit dhe kam më mërzit jeta dhe me thonë qështu që shem të jetu edhe me të vërtetën e me pik të kasit kam jero shtive ndorë, a mo leta din bërë krejt komuna e këtë shteti leta din që me pik të kasit një njëre veq api i për të mundësia këta e bojnë dhe me thonë bin me një pik ku ti dush definitivisht me dhonë fund jetës, se qështë të pa dokumenta si jetë uatë. Keme ndu nda njerë një gjatë tilë? Po si që të se i kone, për gjithë ditë nëse, për sahar që i bia ti kufinë që kjo deke, nuk e s'pe di qysh ndryshe, do me thonë nëse ju bjenë sërbë vendorë, i për ndjekon, du nuk e di qysh, do me thonë ma e miro deka me një farfurë, me se miro ndurë atyna. A për dere sa one, për gjithë herë që shkoj unë hi për me disin e tyne, do me thonë, në qëtë pjesë janë gjandarmeria, knejën, ushtria me baza tyne, ndërsa policia janë këta me disë. Unë dona me gjithë një platformë ku dona me hinda për mesin e keqë atyne dhe me te i kalu. PVJ-së kufitare dhe në vendi ku jetojmë na, i ka dikon për afërsisht një 30 kusur kilometrë. Unë e hinë brëndësi servis, shkoj të ulloj jam, prap qa se u dhe kam ju këthy, edhe kure kam në afok, me ronë ta nuk e di veç, që shë të shku puna, nuk e di shka duna unë me bo, që shë të shku puna një ditë për ditë veç, kur të mirët si lajmë, se e di që mas i ndodhë diçka e kjeqe, atërët e na ka më bu buje madhe, po mendoj që ka më konë shumë buën. Mendoj që atërë s'ka më dashë mu dokumenti. Mendoj që atërë nuk kam ju dashë kërkujt për pas familjarëve të mi. Atërë ose, jo ose, po shumë i sigur të jam që nësë ata marën s'kanë me më pasë. One, nuk e di shka do t'i tham në esër fëmive me, që nuk e di rrugën me shku në Shqipëni. E kuptano, jo shumë sa njeron, njeri pi Prishtinës në Tiron shkon pin kafe për qef, dërsa une i kombo që të vjetë e fëmija me nesë kur të rritën, nuk ka me di që ka me thonë, se së divala une nuk di me shku në Shqipëni, se fakt që më konë kurën. Edhe arsye pëse unë s'kom shku në Shqipëni, jo që si kom rrenet me shku në Shqipëni, arsye është që kom finis ka lodhë pa dokument. Nuk është krejt, ajo e fshati mu hafë që e të cikonë. Edhe kam unë jam izolum që të mrena që të do me thonë, pi qytetin qytet kam drejt me shku, që kaqë nga për Kosovë veç. Edhe halas që ku më ranë sy policia se s'kom pa kur farvepre, ta më puna me pasen një farvepre, unë veç du të menajt më shelim, ose mu furë krejt mu hek, ma mirë, mos me azonu dhe kërkuj. Fitim, ke kërkuar përkrajin nga mediumet, nga gazetartë për këtë qështje, që të pakten, ta kesha dhe dikon për mbrapa vetës, që të dalin krahë edhe thjeshtë e din vetën që ke drejtë të konë një dokument? Për punën e gazetarëve dhe të mediumeve nuk kam kërku korë për arsye që nuk kom ditë që shme arritë derit e ta, për fatë mirë, me një emisionin tonë këto, të kom po edhe shkon për emisionin vetë rëfimi jetës, qëllën e kiti, edhe që aty kom mendoj që të kom shkru i ka një avë e tepër e qësa, të kom shkru dhe automatikisht më ke përgjigja dhe përgjigja jo të pej pytjës temi që jo konë a ka mundësi diçka me bo për mu konë që ti me gjdo kosht je njeri partë që do me thonë që je ke pranu ftesën temë për qëtë punë. Edhe të falim të rronë o shumë, deri sa kom marrë në emision këto edhe për edhe mas emisionit po besoj që dikush ka me po, mi afton ti edhe mas sotit asë edhe një hapë mos me po për mu, mi afton që kjo mu po dikon, edhe leta din njerëzit që nuk jam bashket i shdukt. Edhe po mesoj shumë, po praspi njerëzit cilë janë kompetent për qëtë punë, leta din që nuk e kom pas punën e dokumentave veç, mas i hajtë se dola deri në qytete, mos të kthejnë a thotë, ta provoj fatin, po leta din krejt që unë jam ma keqë, ma keqë jam unë se një njëri që është invalid pa konë pa durë. Se realisht unë jam njëri
masakoti në Kosovë. Njëri maj paljovesëm se unë s'kor në Kosovë për momentin. Jo më njëri i zhdukt. Kuptoj. Fitim, ke kontaktua dhe ndonjë organizatë të huaj për këtë qështje që të ankohësht dikun apo nuk të ka shku mendja? Nuk më ka shku mendja, realisht nuk më ka shku mendja, po edhe nuk më... s'ku mujtë me ro, që me thonë, me orë, me dole edhe me full me dikon, që nuk i kum njoft, ase nuk kum dit pikajt me ani, se une kum pos nevoj shumë me debatu me dikon edhe me dole, me shku të një organizate huqoft e huje qoft vendore mirë, po unë ma shumë i kom, jem kon i fokusu ma ta shka jem të më thonë komuna jem, dhe më thonë i kom harru organizata që i egzistojnë, këto përshka dokumenta se ata më kanë drejtu, ti dush me shku me marë që dokument, me pru, që dokument, nuk ka dokument që se kom qu, edhe kej që atë një dokument ju ka dole afoti. Jo që një herë, po që tri herë që ju del afoti, ata dokumenta që të mi kërkoj. Edhe përgjigjen prap jem të ma thonë, ti i ke pru dokumenta, po ti dush me prit. Unë nuk e di, as kanë jem të e prit, as kush o të më prit, dhe më thonë, shkoj jetë a ke tu prit. Organizata e huj, unë hacërë në Kosovë që është që sa vite, ka një sektor, një dek të veçantë, sidomos për këtë qështje që i kiti, ku shpresojmë që shumë shpejt do të bëjmë një zgjedhje. Edhe me qenë se e tregove edhe atë natë, kur ke shkru nuk e di ka qenë orë të vona. Edhe kur më tregove pikrisht për çka është në pyetje, me të vërtet ka qenë një shqetësim shumë i madhë për mu, se nuk më isha me imaginu që mundet me qenë një njeri kaq vite pa një dokument. Po me gjithat, ne të falenderojmë nga zemra që gjithë e kohë që t'jesh sot me ne dhe me shikuesit në emisionin Rrëfim Jetë, duke të dëshiruar gjithat mirat dhe ato mendimet të këqia që i patë e disa supozime, t'kisha thonë që asë mos t'i mendosh fare. Gjdo gjën jetë ka të mirën edhe të keqen, kështu që durimi i ka rënjët e thella, kështu që vjen edhe mira pa tjetër. Faleminderit shumë ju që jem keni ftu në emisionin e ju. Deri në qatë moment që unë nuk kam i fitu drejtat e mija, mendimi jam është qaj, deri sa unë t'i përfitoj, qatë që pi kërkoj, pe mendimi tem edhe pe fjoles tem nuk largona, sepse të lido, lid vjen, let jeton vetëm një dit në gjendjen tem, ka me po dhe vetë. Me gjitha ta, faleminderit shumë që më keni ftu ju në emision, edhe jam shumë mirë njës personalisht për ty që më ke shkru dhe më ke thirë të në kuën ka nejtë, do me thonë me mu, për pos djetë që s'kom pos mundësi më t'u lajmëru, se të tregova dhe ku ju kam qenë, do me thonë deri në këtë ditën e sot djekon vesh prapa me, faleminderit shumë për zemrës që ke gjithë kuën më kuën vesh me mu. Gjithmonë jemi pro asajt mirës që të bëjmë matë mirën edhe shpresojmë që në emisionin këto e përmbyllim, po nuk do të baron vetëm me kaq ky rast. Shpresoj edhe unë ashtu që do të jetë. Të dashur miq, këtu kemi përfunduar emisionin për sot. Një rrëfim shumë interesant, një rrëfim që na ka lënë me gojë hapur. Shpresojmë që shumë shpejt do ta kemi fitimin prapë në studio këtu, po do ta kemi me dokumenta. Sepse ai në emisionin Rrëfim Jetë tregoi shumë çka, 35 vjet pa dokumenta. Imagjino kërkohet vazhdimisht një dokument edhe që jesh një prind i 5 fëmijëve dhe mos lëvizesh fare duke mos pasur dokumenta apo mos të kesh mundësi të punosh, me të vërtetë është e tmerrshme. Po kuvendi komunal i Gjilanit duhet të jap një përgjigje konkrete, jo të jap vetëm përgjigje që ti nuk përfundon puna, po thjesht duhet të sqarohet zyrtarisht me dokument cila është arsyeja pse fitim Bajramit nuk i takon dokumenti identifikues, për shkak se nuk është edhe në rregull një person i tillë të del në rrugë, mund të bën çdo gjë të keqe edhe pastaj do të vijë edhe më e keqja. Kështu që emisioni e përmbylli me kaq, po rasti vetëm ka filluar. Kështu që kemi edhe alternativa tjera që fitimin shpresojmë që shumë shpejt do ta bëjmë me dokumenta. Ju vazhdoni të qëndroni me emisionin Rrëfim Jetë, e ne shihemi në rrëfimet tona të radhës. Deri atëherë, mirëmbeqet.